طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله يمت الليبري وزيمي محمد صلى الله عليه وسلم نيبادت تتيا kemi arritur tek çështja e umrës dhe haxhit. Çështjen e haxhit krejt nuk e kemi kryer se ishte pak e gjatë. Thot autori i librit kur mbërriti pejgamberi alayhis salam në Mina, thotë vendosi një çadër. E boni në lloj çadre apo për tu, më thon hije me pas. Thot dhe atje fali namazin e drekës edhe namazin e ikindis. Po flet për çështjen e haxhit, umrës e kryer apo. Pastaj thot pejgamberi sa sem e kaloi natën në Mina. Masi që e kaloi në Mina, thot kur lindi dielli, shkoi në Arafat. Kur lindi dielli, pasi që lindi dielli, shkoi në Arafat. Dhe në Arafat sa qëndroi, deri kur qëndrohet, deri në namazin e deri në namazin e akshamit qëndrohet. Apo, pastaj thot, disa nga shokët e tij, rrugës për në Arafat, thonin telbjen, disa të tjerë thonin Allahu Ekber, e kështu me radhë. Pastaj pejgamberi a.s. vazhdoj rrugën në luginën e Uranës. Në këtë vend, pejgamberi a.s. duke qeni hypur në deve, ju mbajti një ligjërim. I thirin të uhid, apo i tregoj të uhidin, rëndësine të uhidit, dhe qëfar rëzikun e shirkut, duke qenë në deve. Më dhënë një mbajti ligjërim Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. Pasi mbaroi fjalimin, pejgamberi a.s. e urdhëroi Bilalin, apo ishte në rrugtim, e urdhëroi Bilalin që ta thriste ezanin. E thiri ezanin dhe pastaj çfar? Pastaj e fali drekën dhe i qindin. E fali drekën dhe i qindin, dhe thot e thiri i kametin dhe u fal kështu namazi i drekës të shkurtuar, dy rekate pa lexuar pas zë, domethënë kjo në ditën e xhumo. Pas pse në ditën e xhumo, sepse kur je në udhtim nuk e ke obligim xhumo. Apo, domethënë ki e falish drekën. Fal drekën. Pastaj urdhëroi të thirrej i kameti dhe e dinë vllazni, në udhtim kur doni mi bashku namazet, thirret një herë ezani. Një herë thirret ezani, pastaj për drek i kameti dhe për i qindi prap i kameti. Nuk thirët dy ezane. Thirët njerë i ezani, i kameti për drek, i kameti për i qindi nga dy rekate. Sepse janë të shkurtuara. Synetit nuk falen. Nuk thim syneti vetëm që falet është, cili syneti sabat. Edhe vitri që falet. Tjerat nuk falen. Pastaj thot, pas namazit, pejgamberi a.s. hipi në devën e tij dhe shkoi në Arafat. Po flasim gjatë ecës pas lindjes diellit duke shkuar në Arafat, ai s'kam rrinë në Arafat mas namazit sabat. Më po ka fal namazin e drekës i qindis pastaj, domethën kam rrinë në Arafat. Profeti alayhisalatu sallam gjatë kohës që lutej i mbante duart ngritur në lartësinë e gjoksit, apo në lartësinë e gjoksit, thotë si puna e të varfrit që kërkon ushqim. Aq me ngarren, më thon ngashllim aq do më thonë me gjithë zemër bënd të dua, të ka Allah shpëdhu? Jo, ngazlim, po, ngurim është kur ngurosh. Po, si puna të varfrit që kërkon ushqem dhe tha lutja më e mirë në ditën e Arafatit është, la ilaha illallah, wahdehu la sharika la, lehu l-mulku wa lehu l-hamdu wa ala kulli shein qadir. Në që kjo është lutja më e mirë që bëhet në ditën e Arafatit, atë ditë pranohen duat vëllazëri. Atë ditë prano, atë ditë zbret me lajka Gjibrili a.s. Në në atë ditë vendosët, atë ditë është si kader vjetor. Si kader vjetor është. Më thonë, Allah zë vëgjel dhe thëtë, i zbret me lajkër të ti për mja pranuar duat besimtarve. Kur përëndoj djeli, më thonë, namazin e akshamit apo, thëtë që u zhdukën, sa që u zhdukën rezet e verda, a i sallallahu alaihi wasallam, qëka u bo? U largua nga Arafati. Ishte Mina, Arafati, Arafati pi drekës deri në akşam, pastaj e la Mekën, e la këtë Arafatin, e la Arafatin, dhe çfarë thot,
Me qëtësi, ndërsa mbas vete, mbi deve kishte Usame ibn Zejdin, ai sallallahu alaihi sallam, përshkak se njerëzit po largoheshin me të shpejt, i tërhishte fort, frerët e deves, e ti sa që kuka asaj mund të prekte pjesën e shalës dhe thoshte o njerëz, ecni thëke, thoshte me qëtësi. Ecni me qëtësi, sepse nuk është prej devotshmërisë të largohesh me shpejtësi. Shpet e shpet me ngajt, nuk është prej devotshmërisë. Po ashtu pejgamberi alayhisselam rrugës e thoshte telbien. Telbien, dini që do më thonë, lebejk Allahumme lebejk, apo, për punën e haqit. Po ashtu në një moment gjatë rrugës u zbrit nga kafsha. Zbriti nga kafsha, pasi që u largua nga Arafati. Urinoj dhe mori abdest. Kishte nevoj për me urinu, si çdo njeri, dhe mori abdest, dhe sikur merr për namaz. Pastaj vazhdoi rrugën dhe nuk u fal derisa mbriti në Muzdelife. Mani në mend çto, domethën me rënd që janë. Më thon Mina ishte pas Minës shkoi në Arafat. Në Arafat pi drekës deri në akşam. Mas akşamit u largua për me shku Muzdelife. Muzdelife duhet më nejt tan natën, në qiell të hapur. Në qiell të hapur duhet më nejt si më ne ledin të madh apo kupton. Po, obligim, po. Do më thonë, është obligim me bo Arafatin dhe gjitha këto gjërat. Ku mori abdest për falin e namazit, pastaj urdhroi me thirë ezanin dhe i kametin. Kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e fali namazin e akshamit ku në? Muzdelife. Në Muzdelife. Sa të shkarkoheshin plaçkat nga devet, pasi njerëzit i shkarkuan gjërat e tyre, pejgamberi sa sam urdhroi të thirej i kameti, e kështu me radh u fal, domethën akshami, u fal edhe jacia, u thiri kameti, domethën të bashkuar, apo 2, 3, realisht dhe 2. 3 dhe 2. Pa ezan, do thot, domethën me për namazin e jacis. Pejgamberi alayhisalatu wassalam nuk fali, thot, midis akshamit dhe jacis asgjë, pastaj ushtri për të fjetur deri në agim, ku atë nat pejgamberi sasam nuk fali namaz natë. Sepse për pejgamberin sasam vllazni namazi natës ishte obligim. E falte ai çdo herë namazin në natë, që për ne nuk është obligim. Dhe Shejh Fauzani çfarë thot? Thot i dërguar Allah sasem nuk u falë në natën e Muzdelifes, thot ata që thonë që me gjallëri, me gjallëru këtë natë, me namaz, me ibadet, thot nuk ata janë thot bidat gjinja, apo dhe më thonë që shpikin bidate. Që duhet me pushuat natë. Duhet me pushuat, sepse nesër ki obligime tjera ndaj haqit. Apo? Më thonë qëfar, atë natë thot flajti pejgamberi sasem dhe nuk u falë dhe thot nuk fali namaz natë. Edhe njerë, Mina, ishte në Mina, pastaj shkoj në Arafat, pas Arafatit, dhe në akşam, pastaj shkoj në Muzdelife, Muzdelife fali akşam në jacin, flejti deri në mëngjes. Apo, thot pejgamberi alayhisalam, i lejoj atë natë kur të zhduke i hëna, të doptit nga familja ati që para agimit të shkonin në Mina, dhe i urdhroj ata të mos i gjuanin guralecat, deri sa të linë të djeli. Nëse kanë probleme, apo është i smut, apo jenë pleq, i lejot më smenet, se ko që afshtirë është për shaman ledin ti menet, që e si është një, ko e dionë një sejade, apo një, si më park me të qitë për shaman, që aty kretë me mushtrinja aty, në ledin, dhe më thonë kretë në qjel të hapur. Kur agoj dita, pejgamberi alayhisselam e fali namazin e sabahut. S'kan qitë qatra, kurgjo, nuk kan qitë. Thot, ndërsa në Arafat, po, tash në Arafat e kanë bo shumë mirë. Tash, si do më qëto vitet e fundit e kanë bo me klim, me kret, mo, knatësi është. Knatësi, e ki ujë në aty kret, u thono shumë mirë. Se në Arafat, habib i ki duan me bo, atë ditë. Ndërsa Muzdelife nuk ki, veç flesh, edhe krypune. Ndërsa në Arafat, zbret, do më thonë, Gjibrili a.s. për me bo dua, si do mos prej drejkës dere, si do mos mas i shindis dhe në kësham, ajo ko është e pranimit duas. Edhe parëmënat i tashun kër isha në 2013, dhe që farë nëzeti madha, ta hupë koncentrimin, plus i ki i hramat, ato si peshkira që janë, me bo duati, ta mam dze gjumi, nëzet, kur ta kiti flatë të klimën, përpo, knaqësh, më dhe ne ki ta mam atë ndjeshmërin e duas, që përthu? Po, çade. Pastaj thot fali namazin e sabahut në fillim në kohën
në të kohës me ezan dhe ikamet, pas të hipin dhe vin e ti deri sa të arriti në vend qëndrimin e ti në Mesharul Haram dhe i njoftoj njerëzit se gjithë Muzdelifa është vend qëndrim. Pas të pejgamberi sa mu drejtua nga kibla, filloj të lutej, të përgjëroj, të amëdhëron të Allahun subhanahu teala, të thosht të la ilaha illallah, të bënd të dhikër e kështu me ratë, thot deri sa shpërtheu drita e agimit. Deri sa u bë agimi, apo? Pas të i thot, profeti Alisatusam u largua nga Muzdelifeja para lindjes djelit. Fali namazin e sabot, para se me lind djeli, veç u largu prej Muzdelifes. Edhe, thot, duke patur me vete hi për pastin kash fadhëll Ibn Abbasin. Gjatë rrugës, pejgamberi Alisatusam e urdhroj kë Ibn Abbasin që të mblithte 7 guraleca. 7 guraleca. Ku profeti Alisatusam i mori dhe i shkundi në dorën e ti duke thënë me të til gurë, me madhësi gjuani dhe kini kujdes nga teprimi në fe. Qëtu po e nxjerri në dobi, vllazni? Paramenoni, vllazni, Muhamedi Alisatusam, pi thot Ibn Abbasit, gjej 7 guraleca, as të mdhaj, as të vogla, po mesatar, dhe thot kini kujdes nga teprimi në fe. Paramenoni. Edhe ngurë, po të tregon çfarë forme më marr. Edhe ngur po të tregon masum se 7 copa mës më marr. 7 copa po thot një, e dyta as të mdhaja as të vogla të mesme, çtu ta mshin rrugën e bidatit. Edhe çtu po të përzihet. Çdo detaj. Ku janë bidate të tjera që shpikën? Çtu. Para më mos se te proni po thot në fej. Po. He. Po. Tu këtu kishe që aty o shejtani. Qysha. Aty du të më koni qetë. Shejtanin ti e mush me qetësi. E mush me qetësi shejtanin. Pastaj thot, kur profeti Alisat Soma arriti në luginën, në luginë Muhassirit, e shpejtoj e ecen me deve dhe ndoqi një rrug të mes me cila të nxjerr në Gjemra El Kubra. El Gjemra El Kubra. Profeti Alisat Soma kaloj në Mina duke thënë Telbjen, deri sa filloj të gjuon të guralecët, kështu profeti a.s. gjuaj të guralecët të gjemeratet El Aqabe, më thonë, këto guralecët nuk gjuon numre kur je. A ke gjuajt guraleca? Jo. Të e në haqë veç. Të e në haqë. Gjuon goditja shejtanit. Është pjesë rituali haqit. A kuptove? Pastaj thot, veç me një vend caktum, po. Para me nësë sa milion njerëzët. Me një kod caktume. Ja, i gjujnë aty, më mushët ajo bo tash, nuk është më shukon për para, o bo 3-4 katë tash. Allah alem, nuk e di për ato. Nuk e di për ato, ama më thomi një asë... Allah alem, nuk e di. Thot duke qenë bideve, kjo pas lindje se djelit nga pjesa poshtë me Luginës, ku qabën e kishtë nga ona majtësi dhe minan nga ona e djath. Profeti a.s. me gjdo gura letë që hithte, thoshte Allahu Ekber, me qëtësi, vlazni. Allahu Ekber njo, e dyta, Allahu Ekber, e treta, e jo, në qështi, dhe ke një hosht, dhe ke titha, dhe ke pe gjush shejtanin, e shejtanin ty po të gjungë këtu kur po vishë. Më thonë, s'pi përmbash dhe më thonë, i badetit Allahot, subhanehu e ta'ala. Pastaj pejgamberi a.s. u këthyje pas guralecave e mbajti një fjalim. E mbajti një fjalim, ku i vuri në djeni për shejtrin e ditës e kurbanit, kurban bajramit, vlerës se dita pare bajramit është. Apo kur të këtim shanti, dhe më thonë, kur gjunë guraleca. Se Arafati është një ditë para bajramit, që në agjërojmë. Apo, pastaj nesit është bajrami. Atër Muhamedi dhe sësam ju mbajti ligjërim për vlerën e kurban bajramit. Shejtrin e Mekës i urdhëroi për dëgjim dhe bindje ndaj udhëhecit të tyre i cili gjykon me ligjin e Allahut dhe u mësoi atyre ritualet e haxhit, saqë pastaj pejgamberi sasam u nis drejt vendit të thirrjes së kurbanëve në Mina. Alhamdulillah, ne nuk i thirrim kurban, po i japim parët na thirrën autoritetet saudite, atje kur i çojnë parët, domethënë Bashkia Islame i organizon, ti i japish 100 euro, 150 sa është ajo kurbani, pa ajo hyn në aranxhmonin brenda haxhit kur e paguën ti, më thonë ata kreti kryjnë vet. Më para mënoj çfarë mundimi i madh është ti me shku tash vet. Secili tha xhi, po, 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 kret prejet ajo. Pastaj shkepët të varfër. Më thonë kjo bëhet mirë organizative, ti s'ki punë me ato. Ama ty të shkon në vend kurbani. Apo, bërësia e sa me mërë porë, ti e porët, në qatë, qëfar lecimi madho kjo? Parë mënë ti me shku atje tash me bo pazar, ble ma njo, po ma këto, ble një kasap, kujt mi a shkip mishin, është të mërë, ajo, është shumë e rënda, ajo.
Po tash elhamdullahi unë letësu senat, apo thot pastaj pejgamberi sa sa munis drejt vendit të therjes dhe theri 60 deve. 63 deve me dorën e ti. 63 deve me dorën e ti e theri Muhamedi a.s. dhe thot se cilin për tyre e theri në këmbë, apo pasi ua kishte lidhur këmbën e majtë. Më pas pejgamberi sa sa më urdhëroi Aliun, më thot nuk i prejti komën, po komën ja qiti dorë, komën të më thonë tek puna kapjes, këmbës edhe qafës. Pastaj thot, u a shpërndajti të varfër e mishën, kurse kasapit të mos i jepte asgjë, nuk i jepte asgjë si formë shpërblimi për punën në bërë nga kurbanët. Nuk lejot e dine që mish mi dhonë, dhe më thonë, apo si shpërblim për punën që përbën prej kurbanët. Të ne a japën për shama lëkurën, zban, nuk hipët lëkura. Çdo sen që është e kurbanit nuk hipet për to, hipet ekstra pare ja jep. Ekstra jep pare për punën që kësaj punësht. Ai po mundohet aty, gjysore një orë të merr desa ta pandovate, desa ta prene, desa ku e di unë. A diçka tjetër është ajo, nëse ti ja jep hakun tamam. Dhe pastaj më ia dhon një pjesë, ti je sikur të varfëre, kjo është e mundesh me thonë tolerueshme, apo kupton? Mirë, po te na i lidhin. Thot, s'ko problem, veç bjema mu likurën. A i likurën e me reshet. Edhe fiton prej asaj. Jo prej parëve ti që poja, jep. Profeti a.s. i vurin në djeni njerëzin se gjithë mina është vend për thirin e kurbaneve, po ashtu rrugët e Mekës ja vend për thirin e kurbaneve. Po ashtu, kur profeti a.s. i thiri kurbanin, shkëjt e berberi edhe e rujti flokt. I rujti flokt. Pas ruarjes flokve, sikur umre, sikur në haq, hiqen i hromat, edhe rahatosh. Numre vlasnije kësh për 3-4 orë, 2 orë umren. I he kësh i hromat, ndërsa në haq, ki pun aty të këtër dit, po. Ki pun aty, se ki në Arafat, ki në Muzdelife, ki, do më thonë, ato gurt, mi gjujt, pas të me shkut, jo, kurbani, nëse kurbani në më tjetër kush po e prejnë, ki mi prej, pas të me shku në hotel, desa të he, ka pun aty. Apo, për atë arsye, pejgamberi sa sa më ka thonë, janë, nuk janë të ronda ato, mirë po të mërzitshme, të cikletshme janë shkaku sepse nuk i branda kur gjo, as ma i sa zbrek. A kuptove, edhe du të mi lidhë për shamë, du më thonë, jo është ajo që shi lidhën, apo, po edhe kështo i lidhë shkëtu nartë, në dzeti është, para më ndësa në dzeti, dhe të ashti për mi, mi pas ato si pëshkirë që, veç qita, provoje, do thonë është pak e mundimshme, apo natër për shkakun Muzdelife ti kimë flajt, Muzdelife kimë flajt habibin qiell të hapur ki bukon me ato. Alhamdulillah tash ka ndal krema i qesish kema se ku është mes kombëve. Dhe skuqesh. Alhamdulillah tash ka çipi qesin pudra se ne ka diçka, edhe për mos mukuse, vallahi është shumë rrezik. Sun hecish habibi. Para më duhet me ec si zhoba do të me ec. Po problem? A, vetëm, po. Grotë s'kan i kra. Po. Thotë, pastaj thotë, ja dha Ebu Talhas dhe ja ruajt i anën e majtë, profetja e sasam, flokët e ti ja dha Ebu Talhas vlasni. Nga në qëta, pasi që pejgam e sasam i rujt i flokët, flokët ja dha Ebu Talhas edhe i tha shpërndaju njerëzve. Flokët e Muhamedi talisatës. Kanë bereqet flokët e mami të nësës. Mi shpërndo njerëzë. Që shumë i bu. Kone pegamenit alesatu salam e kanë marë kur ka fletë mami të nësës, kur është djërësit mami të alesatu salam, e kanë marë djërësën edhe si parfim e kanë shfridzu njo, e dyta e kanë qitë nuj e kanë pi. Po ashtu i kanë marë flokët e mami të nësës, i kanë qitë nuj edhe e kanë pi për smundje. Shkomare kjo. Kjo është khas specifike vetëm për Muhamedi a.s. A i bëjnë to shekhlirët? Po. Ata paska një argument. E paska një argument. Po kjo argument ata nuk jënë pejgan verë. Djerës atynve është djerës miskua? Qëpa djerës është? Era i kërë Muhamedi a.s. Era e mirë. Ata kanë morë si formë. Parfimit e kanë morë. Për atë arsye, çdo sen nga trupi pejgamberit sa më është e bekuar. Dhe e kanë marë si lloj vesile, si lloj mjeti për shërim. Dhe kjo nuk ka ndalesë.
Më thënë, kone për jelësësëm, për ata shuja dhe thot, i ka shkip, Muhammed jelësësëm flokt, që me marë beki me bereqet, me marë, dhe më thënë, prej trupit pejgamberit, sallallahu aleyhi vësallam. Po ashtu, pejgamberi jelësësëm e luti Allahun e madhruar, tri herë për ata që ruajnë kokën, ndërsa një herë për ata që e shkurtajnë. Dhe më thënë, pedim për me dalë prej hromave, duhet flokt me i ru ose me i shkurtu. Ata që i ruin, tri herë ka bo dua për ta, ma mirë është. Ata që i shkurtojnë ka bo një herë për jamë sasam dua. Që i bje të dyat bëjnë, po cilo ma mirë, mi ru. Qof për umre, qof për haqë. Fermë në i shkurtojnë, po. E që i shkurtojnë e qëtë, në më dha një pjesë vogël, nuk ka problem. Moshi dhe është mirë me i ru. Po nëse nuk i ru, e si do mos këtu përshama të punu, diko një vje mare, ka me dalë në ikon, atëherë, i shkurton. Apo, më thënë, nuk ka problem, cilën do që e vepran. Po, ma mirë është, mi rru. Profeti Alisasam e luti Allahun e madhruar, si shtam trier për ata që i ruën kokët e tyre, pastaj profeti Alisasam u nisë për në Mekke, hipur mbi deve para drekës, bëri tavafin i fada, dhe ku nuk kreu tavaf tjetër post tje as nuk bëri sajnë Safa Merva dhe nuk jeci me vrap të let në tre gjirot si që është dhe më thonë dhe as në tavafin lam të mirës. Pasi kreu këtë tavaf, dhe më thonë tavaf krytja, po? Pasi që kreu këtë tavaf, shkoj të këburimi zemzemit. Piu zemzem dhe thot ku gjeti Abasin me të tjerë që u jep të uj njerëzve. Thonë sadaka me dhonë, u njerëzve, pejgamberi sa me mori kofën dhe pi uj duke qenë në këmbë dhe pastaj u kthye në Mina. Disa argumentojnë me këto që pejgamberi sa ka pi uj në kom. Se disa thënë nuk lejohet me pi në kom. Apo nuk lejohet. Disa të tjerë kanë thonë gjatë ecis lejohet me pi në këmbë. Gjatë ecis, po jo, kur je kështu me pi në kom. E mirë asmirës është ullët me pi uj. Dietarët kanë mendime të ndryshme për sa i përket çështje se ku e fali pejgamberi sa sam a dit namazin e drekës. Masi që shkoi pas xhemeratave apo pasi që u rru. Thot për cilën nga Ibn Umeri radhiyallahu anhu se pejgamberi sa sam ka thënë e fali namazin e drekës në Mina, kurse Xhabiri dhe Aisha radhiyallahu anhuma thot se pejgamberi sa sam e fali namazin e drekës në Mekke. Pasi u zbardh, pejgamberi alesasam priti derisa dielli të kalon të kupën e qjellit dhe pastaj eci në këmbë, edhe pse vllazni. Këto që apis qare, me bo me shku që tash, në kohën e haqit, as një se dine. Përzije. Pa po aty karshi, s'ka pa ishi, o pa e përzime, plus asoj, tamam ti e din shem, atë shemën, e din rënditjen, por rrugë zë din. Përzije, cëllo tash Mina, cëllo Muzdelifa, cëllo Arafati, tamam të dosht me gjithve që këne rënditja ty të përzijet. Për atë arsye, alhamdulillah, janë udhëhecat që i tregojnë vendet. Apo që i tregojnë vendet dhe nuk ka. Urdhë? Po i kam mësuar pi tjetrit, kështu me rend. Dhe te pejgamberi alayhis salam, zinxhiri, apo i transmetimit. Pastaj profeti alayhis salam e kaloi xhemeratin që kishte përball, derisa arriti në pjesën e poshtme të luginës ku qëndroi në këmbë i drejtuar nga kibla, me duart e ngritur dhe u lut gjatë sa leximi i surës Bekare. Pasi mbaroi gjujtin e guralecave të tjerë, profeti Alesasam u kthye dhe nuk qëndroi tek ai për të bërë lutje siç bëri tek dy xhemeratet e tjera, dhe në takimin e radhës me udhëzimin e tij sallallahu alejhi wasallam në lidhje me hedhjen kurbanet edhe akikën. Akikën e dini çfarë do të thonë? Në këto do t'i sqarojmë inshallahu teala, subhaneke allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruke. Wa etubu i lejk, Allahu ju shpërbleft.